Artin e saj përmes Baltës e ka nisur me një skulptur të vogël ku paraqitet një vajzë që qëndis flamurin kombëtar. Na paraqit një grua zotrimore dhe motivi është nga motivi popullor, është grua e veshur me kostum popullor. Lambrini Dëna është një skulptore e njohur në Berat e cila ka përjetësuar traditën shqiptare me anë të skulpturave. Si brum e cila kthehet dhe përpunohet në forma nga më të ndryshme. Midis tyre, aty trajtojnë linja, trajtojnë raporti, trajtojnë shumë probleme emocione artistike. Një tjetër teknik shumë e veçantë e saj është puna me anë të zajeve të lumit. Një nga punimet që ka tërhequr vëmendje është pasqyrimi i eksodit kosovar. Me këto kam vendosur të bëj eksodin kosovar. Një eksod shumë i dimshëm, e dim që të gjithë dhe njojmë ato vite se si u boshatis Kosova në mënyrë çmjerëzore nga sërbët. Punimet e Lambrinisë janë një pikë referimi për të gjithë turistët e huaj që vizitojnë Beratin. Duke menduar që Berati është një qytet turistik për vizitorët huaj dhe të vendas, këtu kemi këndin e suvenirëve turistike që nuk janë vetëm këto. Në punët e saj, Lambrini Dëna i ka dhënë gjithmonë përparësi figurës së gruas dhe madhështisë së saj.